Mëngjesi miq, ose si themi ne në Kërçov, mëngjesni. Së pari do pik të hapën këtu sepse kam shumë problem me lukthin, edhe për 30 minuta nuk duhet me pjesë me hëngër kur gjo. Pas 30 minutash do bëj një kafe, por së pari do bëj një byrek. Do bëj vetëm një 2 copa byrek për mu dhe gocën, sepse djali nuk e han dhe burri ka hyrë në dietë. Goca han shumë byrekun dhe e ka shumë qef me patate. E gjithë shtëpia është një rrëmuje madhe, duket sikur i ka ra një tërmet. Pasi të bëj byrekun, vazhdojmë me pastrimin e përditshmërisë. Do pastroj shpejt vetëm kuzhinën edhe atë tavolinën e vogël, sepse sapo më thirri motra për me çu fëmijët në bazend. Byreku doli me të vërtet shumë i shijshëm. Jam kënaq duke ngrënë me gocën, i thashë te djalit hajde provoje pak, por tha jo, nuk e dua. Kaluan 30 minuta edhe më në fund mune me pi një kafe. Do fus një maqinë me peshqirat e kuzhinës, sepse sa mbaroj byrekun, me një herë e lajk të përhurën këtu, sepse bëhet me vaj edhe nuk du me marrë gjyrë të verdhë. E lyoj holshëm me gjarpë sipër që të zbutet pak, sepse goca është e vogël dhe e don të butë. Do vë pak qumës që të zihet, që të bën një kos shtëpie, edhe ja u bën një mal me emë përsëri. Tokajsijat këtu janë nga kopshti i vjehrit tim, nuk janë aq të mira sa ato që i blejnë, për një mall ta heqin. E të vërtet jam dorëzuar me këtë tavolinën këtu, sepse sado që mundohem me mbajt pastër, kurstrin e pastër. Sidomos tani që çuni mbaroi me shkollën, është non-stop në shtëpi, rrin vonë duke vizatuar flamuj, edhe ja ku janë që të tre në kuzhinë dhe në tavolinën aty, do e bën përsëri për 5 minuta ashtu siç ishte. Miru pafshim në video në radhës.